Dhe të me pas në zemër. E këto senet që ja dhurojnë atyne janë që i duin afort edhe i kina gjithmonë në zemrat tona. Ata nuk largohen kurrë. Po të kuptoj. Shumë mirë fole. Dhurata është një dhuratë tjetër, po. Po, Tjetër normal. dashni Kejtë jam. si pas mundësive shkën. Po. Dikë shtatë, aja bone momit, si a bone kunotës, aja bone kunotës, ju nënës, a thua i ka që këtë jo lule nënës të vetë, a thua i ka që këtë qika Ja, nënës të si vetë, në shani, jarë lule, tjetër të bojnë. të janë prolla. Dhe me thonë njëtën private, nësë mujna me ka zupë për shembo. Se me thonë, zërë të borë këtë tash me morë me qitë me tovelin me a kazu, do të me pos pak respekt për dosene, me mojtë privatsi, ju krejtë senet me t'i ditë njerëzit, se bashkë senet ma pikë Shiko, top që i ki për shembo, o, e lotë a ju. kazu dikujna, bashkë të të prejkin. Bashkë aty, një me flakra, ha? Për më rritë që në tonin, që i gjendit me bo? Coca-Cola e di që i blej. Që to e di që Jo, e nalë i Coca-Cola. Nuk pi mo Coca-Cola. Për dashni e baj që t'pu. Menor Coca-Cola, la. E tjetër, për shumë e t'ni bukë që i t'vakta, i që shku dhe t'i shëguni. E kisha bështëllate, kisha... Që u bukë e para më njerë. Qysh? Rështoj e romantik dhe i femrës. Që e i gjendi me bo për një femër. Per. Të në lujer, atë. Vala të të numër në një e zalala. I që lujer se që fa numër i palitë në kalion. I që dërës të... Mogë në të të një e në të. Mogë. Valoj në një më klojtë sonde, për ndihë shumë që valoj e dhe. O, pasha nëne, kur ma shumë s'ku kishë. Po, mo se fletë nëna me bo, mo se për bëja lele. Lera hërë. Lera hërë. Ku me qishë? Qishë është ku me di që qa të bo me bo me të lirë zërë. Kani të të gjire zënë boba ju, Allah i në ka që boba një më dhejta. Kur, vala, edhe krejtve në ka bo një shpim. Sa u bëhura që tash? Dëmëlejt e një të dërë. E ka përësit këj bukën. Ta garantërën që ja ka përësit bukën, edhe tash për lëgarit këvën sa me shku. Qysh po ma mërë menje mu? Qa e njëm deliverë da? Jo ti jetë taksist. Dhe te kje do të pa usë që atë të ashtë kje përësit. Dhe s'ka ke lanë 20 minute. Sërë. Dhe shesh sërë për zhësë. E këzë shëtëm të atë e marë mja lënë, se vishë të fitu brinë, të apë bëjnë hegarë në të... Pa, o, e pa. Që ke manë qërë në ka gjithë lëthë. Ta, që të lovë jemë, gëtë! Që dhe vlo, a kë në të i vërtetit? Ka dalë se kjo është... Hadi njës, hadi, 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 hadi. Këtë bashkë. Hadi a 4 atë lukële këmë i zhjë. Qo bo vlakërën, jep qire lo jep. Jam lo. Alo. E fem dirë për lëka. Të ndë dhe gjumë in lëjë. Po si rasime. E ka gjumë rasime në lëjë, ha? Po më në zisë e ka fletë. Jo me mukës të po ka fletë vetë lojtë dhe vetë.